Paza ka folur edhe ambasadori Gjerman John Rode, edhe a i përmendi kërkesën e BE-s dhe Quintit për shtyrje të afatit, por i ngarkoj me përgjegjësi edhe përfaqësuesit e serbëve të Kosovës. Do të doja të shija përfaqësuesit e serbëve të Kosovës duke kontribuar në mënyrë konstruktive për shmangje për shkallëzimi. Për shembull, duke ja u shpjeguar serbëve të Kosovës realitetin se në Kosovë duhet përdorur shtarga të Kosovës, ka shkruar ai. Ai po ashtu foli për shtyrjen e afatit, ne si BE dhe Quint kemi qenë gjithmonë të qartë se Kosova ka të drejtë të heqë shtargat KM dhe të tjera. Kjo është në linjë me marrëveshjet e Brukselit. Ne po ashtu kemi qenë gjithmonë të zëshëm për një periudhë kalimtare, më të gjatë, 12 muaj në total, siç është parashikuar në marrëveshjen e përmendur dhe gjithashtu për të zgjidhur në mënyrë pragmatike çështjet teknike që kanë mbetur. Akoma mendojmë se Këshilla jon duhet të ndiqet, ka shkruar ai.